çfarë po ndodh midis Monikës dhe Ilirit. Balerini bën deklaratën e fort. Mardhënia Ilir Shaqiri dhe Monika Lubonjës është komentuar shumë nga publiku për shkak të misis të tyre me ullje dhe ngritje gjatë rrugëtimit të tyre në shtëpi. Edhe pse gjatë formatit u duk se gjakra të midis tyre ishin qetsuar së fundmi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ato kanë bërë disa deklarata për njëri tjetrin ku është zbuluar se marrëdhënia e tyre nuk është aq e mirë. Ndërkohë ditën e sotme Ilir Shaqiri ka folur gjatë mbi Monikën dhe sigurisht nuk i ka pëlqyer anashkallimi i saj në lojë duke u përqendruar më së shumti tek misia me Donaldin. Kam patur një marrëdhënie shumë të sinqertë me Monikën. Na lidhte epoka jetës me konceptet e disiplinës dhe respekti. Mirë po gjatë rrugëtimit të saj ajo pat një lloj devijimi në shoqëri. Nëse ajo do të më linte të kuptoje se kush është kundrejt meje, nuk do të kishe dalë në ato konkluzione. Ajo vendosi të pranonte shakat e Donaldit dhe mirëbëri është prehur ai. Thank you.